Joe Biden dhe kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu pritet të takohen të enten, ka thënë një zyrtar amerikan. Thuhet se Biden pritet të fokusohet në sigurimin e një marrëveshje për lirimin e pengjeve dhe armpushimin në javët të ardhme. Presidenti amerikan thuhet se thirri në një takim të stafit të fushatës të hënën, duke u thënë atyre: "Unë mendoj se jemi në prag të përfundimit të luftës të Gaza." Megjithatë, Amnesty International ka thënë se armët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të ofruara për Izraelin tashmë janë përdorur në shkelje të rënda të ligjit ndërkombëtar humanitar dhe të drejtave të njeriut dhe në një mënyrë që nuk është në përputhje me ligjin dhe politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës.